vendosje nuk mund të reagoj nëse nuk e ka drejtë një shilë nga Dejona Mihajli. Thirrja e saj në prokurori s'na ka befasuar, duke qenë se kjo qeveri është përfshin në korupcion me të ndira një bërimor, sepse duke menduar se janë mbi ligjën dhe që kanë fitu 50% të votave, po mendojnë që munden me bo që ka dojnë edhe që janë mbi ligjën edhe që janë të paprekshme, dhe kjo parësyton qëllimet dhe qëndrimet e krereve të kësaj partije, të cilët në vazhdimësi e kanë sulmu gjykatat, prokurorin, gjykatën speciale, do më thonë gjykatën kushtetuese, të gjitha mekanizmat e drejtësisë, dhe kjo paska qenë qëllimi që këta të bëjnë, të luajnë me tendera milionshë, ndërsa të mos hetohen nga prokurorin. Zonja Kadria, i mendon se është thirrur vetëm për të dëshmuar mbase për idet apo për një uri që ka për një çështje të caktuar lidhur edhe me aferën sa i përket çit blerjes së energjisë elektrike, apo ka edhe detaje të tjera që ajo mbase janë mbledh disa çështje që ajo ka dëshmuar në këtë gjykatë? Dhe pse në opinionin publik nuk ka detaje të kësaj dëshmie? Zakonisht ju e keni po pas daljes nga prokuroria në të cilën ka qëndruar plot 3 orë, është shtollë, do të thonë që më ndihmu drejtësinë, po nëse nuk je përfshirë direkt, unë nuk e mendoj se prokuroria ka arsye me ftu një person të dëshmojë për 3 orë nëse nuk është i kyçur në ndonjë afer. Dhe ju e dini që është afera e mafia energjetike, ku dy persona janë personat të cilët mbrenda natës e kanë marrë shtetësinë e Kosovës, është Dejona Mihajli dhe është ambasadori Berisha, Martin Berishaj, të cila mbrenda natës, edhe pse me ligj thuhet që para se të emërohet një ambasador duhet t'i kaloj filtrat e AKI-s, ndërsa zoti Berisha ka kaluar dhe është gjithë ambasador me pa kaluar në për filtra, me procedurat të përshpejtuara, gjë që i ban të dyshim. Dhe kjo është arsye pse Dejona Mihajli, cilë është kontributi se i Dejonës në Kosovë, që mbrenda natës me marrë një shtetësi. Edhe kjo po shifet edhe po lidhet shumë qartë se të dy, edhe Dejona Mihajli, edhe Martin Berisha janë të kyçën në mafijën energjetike dhe kanë lidhje. Ndoshta kjo është arsyeja, me qenë se ne do e lëmë në duart e drejtësisë zbardhët e vërteta, sepse edhe ne nuk kemi informata ma shumë, po që Dejona Mihajli ka shkuar të dëshmojnë në prokurorinë speciale, thjesht nuk është si një spektator, se asë një spektator nuk ftohet të dëshmojnë nëse nuk ka lidhje direkte me në një aferë korruptive. Kam parë interpretime të ndryshme mbi figurën e saj, mos ndoshta po anët e mohet për shkak të komësisë saj shqiptare, por në një kohë një individ, një eksponent me peshë brenda vetë vendosjes dhe vetë qeverisë Albin Kurtit. Mos ndoshta është shkaku i shtetësisë dhe pesha që ka brenda kësaj partie që anët e mohet dhe flitet për figurën e saj në, më themi, në qarqe të ndryshme? Absolut, për komësi shqiptare, që është ne gjithë jemi shqiptare, dhe unë jam shqiptare, dhe ne bashkëpunimin mes Kosovës dhe Shqipërisë e shohim jetësor, dhe jemi shumë falendrues për gjithë kontributin që Shqipëria e ka dhënë të gjitha periudhat, është mbështetës i pavarësisë, i luftës e Kosovës, po është edhe mbështetës tash në shtetë ndërtimin e Kosovës, po edhe në rrugën e integrimit evropian. Ne kemi bashkëpunim tepër të mirë me të gjitha subjektet politike parlamentare në Shqipëri, me deputetet e këtyre mekanizmave, absolutikisht nuk gjykohet për shkak të shtetësisë shqiptare. Është një figurë e cila udhëheq gjitha këto politika e cila nuk lejon që deputeti i kësaj partie ta krye mandatin ashtu si që ka besuar, sepse në fund të fundit deputeti ka mandat, është i pambarë në mandatin e soj, dhe ju e keni pa që shifet edhe me krerë të RTK-s, të AKI-s, dhe më thome gjitha këtere televizis vetëvendose shifet dhe po flitet që gjitha politikat e televizis vetëvendose e në këtë rast fatkesish, sepse po të kishë qenë që u të hejtë veç politikat e vetëvendosis, farë pak do të kishë pasë rëndësi, po duke pas këtë forcë politike, po dhe heqë edhe me fatin e shqipët. Zënja Kadria, i kam edhe një pyetje të fundit. Dhe kjo është e pak pëllërushme. Anët e mohet një grua që ka këtë lloj fuqie vendimtare, se ne të dyja jemi
gra, gjithashtu edhe për zonjën Mihali. Shohim që një grua ka peshë politike dhe nuk e shohim dot pozitivisht kur një grua ka vendimarrje politike në një kohë që me sa duket edhe këto paragjykimet racore, këto ndarjet, po i sulmon gratë dhe mbase punojnë më shumë, por nuk po ngjiten dot në shkallët e karrierës për shkak të vizotrimit të burrave për fat keq. Jo, absolutikisht, pse është grua nuk e gjykoj, po duke parë mesazhet, sepse zonja Mihali shkruan deputeteve se çfarë duhet shkruajnë, çfarë statusi duhet, kënd duhet ta sulmojnë, dhe e keqja është se kjo parti dhe kjo qeveri i ka lënduar raportet me alatet tonë dhe veprimet e pa matur dhe të pa koordinuar me alatet tonë, Kosovën e ka bllokuar, jemi një vend i izoluar, jemi një vend i sankcionuar dhe ju e keni pa që për hirt parë në histori kur një ambasador amerikan dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një qëndrim kur kërkojnë koordinim, sepse i kemi alatet kryesor, sulmohen dhe gjikohen nga ushtria Facebookut të vetë vendosjes, e cila në këtë rast udhëhiqet nga Dejona Mihali. Jo për shkak që është femër, po për shkak se ne duhet të mbrojmë alatet tonë, duhet të mbrojmë shtetin e Kosovës, dhe ne pa meç dhe pa alat do të bllokojmë veten dhe nuk do dihet fati i Kosovës. E qartë. Zonja Gadria, ju falenderoj shumë për të shpëtuar nga dita juaj e pushimit që dhe një opinion sa i përket këtij rasti që në Kosovë ka marrë vëmendjen e opinionit publik në lidhje me dëshminë e Dejona Mihalit në prokurori. Faleminderit. Faleminderit edhe për ju.